Paqja dhe begatia e Zotit qoftë mbi Pejgamberin alejhi selam, familjen, shokët e tij dhe të gjithë ata që e ndjekin atë deri në ditën e gjykimit. Zoti ynë, paqja je ti, paqja dhe shpëtimi janë tek ti, shumë i lartë, dobia dhe begatia jote janë të pambarim. O i madh e dhurues! Allahu është i pastër nga të gjitha cilësitë që tregojnë mangësi. Të gjitha lavdet dhe lavdërimet janë për Ty, o Allah. Zoti i botëve, nuk ka zot tjetër veç Allahut. Allahu është më i madhi. Fuqia dhe forca janë të Allahut, që është i lartë e i fuqishëm. Zoti ynë, kërkojmë prej Teje falje dhe largimin e të keqes prej nesh në këtë botë dhe në jetën tjetër. O Mëshirues i mëshiruesve, dërgo mbi Profetin tonë Muhammedin alejhi selam dhe vëllezërit e tij të dërguar e profetë, përshëndetje sa numri i krijesave të tua, i pëlqimit tënd, i peshës së Arshit tënd. Zoti ynë, të mbështetemi ty nga dobësia dhe pamundësia, nga përtacia, nga frika dhe plakja. Zoti ynë, mbështetemi tek ti nga zemërashpërsia dhe indiferentizmi, nga varfëria, nga poshtërimi dhe meskiniteti, mbështetemi tek ti nga mohimi dhe herezia, nga shkaktimi i armiqësisë, nga veprimi për dukje dhe sëmundjet e tjera të këqija. Zoti ynë, mbështetemi tek ti nga hidhërimi, ankthi, dobësia, përtacia, frika, kopracia. Zoti ynë, mbështetemi tek ti nga dituria që s'jep dobi, nga zemra që zdridhet, nga lutjet e papranuara, nga uni i pangopur. Zoti ynë, bëje burim begatie fenë që e kemi mbrojtjen e gjendjes sonë. Bëje për ne të begatë jetën tjetër ku është kthimi ynë. Bëje këtë jetë për ne pretekst për shtimin e gjithë llojeve të mirësive dhe dobive. Zoti ynë, kërkojmë prej Teje një jetë krejt të pastër dhe një kthim tek Ti që të mos na turpërojë dhe të mos i numërojë dhe derdhë para Teje të metat dhe mangësitë tona. O strehuesi i të pafatëve, o burim fuqie për të dobëtit, o shërues i të brengosurve, o orientues i të humburve, o Zot i Lartmadhëruar që i përgjigjesh çdo lutjeje. Zoti ynë, Ti je falës, e do faljen, na fal neve. Na i fal mëkatet dhe gabimet tona që nuk rreshtin së përfunduari. Na fal ne për hir të kësaj nate Kadri në të cilën ndodhemi. Zoti ynë, na bëj njerëz të plotësuar nga ana trupore, mendore dhe shpirtërore. Bashkë me dijen, na shto edhe pasurinë e zemrës, pastërtinë e shpirtit. Zoti ynë, na bëj njerëz të indeksuar në jetën shpirtërore, këmbëngulës për të qëndruar larg nga papastërtitë materiale dhe shpirtërore, vigjilentë ndaj dëshirave trupore, modestë e të gatshëm për të luftuar kundër sëmundjeve si urrejtja, ambicia negative, zilia e egoizmi. Zoti ynë, na bëj nga altruistët, të cilët mundohen gjithnjë që t'i dalin për zot të drejtës e t'i shpjegojnë të tjerëve çdo gjë që ndjejnë në lidhje me botën tjetër. Zoti ynë, na bëj të durueshëm dhe të kujdesshëm, na bëj njerëz të besimit dhe aksionit, të cilët, në vend të të folurit të tepërt, i jetojnë ato parime në të cilat besojnë dhe që me jetesën e tyre bëhen shembull i mirë për njerëzit e tjerë. O Allah! Në qëllimin tonë qoftë gjithnjë e përtejmja, na bëj prej njerëzve të besimit, të cilët janë të lidhur fort pas kënaqësisë së Allahut e që vazhdimisht avancojnë në këtë udhë derisa të mbërrijnë tek i Shumëdashuri. Zoti ynë, vendos harmoni midis nesh, sjelljet tona mos lëndofshin askënd. Mos të hamë inat me asnjë njeri, mos të ndjejmë armiqësi ndaj askujt. Zoti ynë, të mos merremi me mangësitë e gabimet e të tjerëve, duke mos arritur të shohim gabimet tona. Na bëj prej atyre njerëzve që bëjnë vazhdimisht llogarinë e brendshme vetjake e që mundohen t'i plotësojnë mangësitë e tyre. Të jemi përfaqësues të së mirës dhe një shembull i mirë për të tjerët. Allahu im, na bëj të mundur të jetojmë në boshtin e Kuranit dhe Synetit të Profetit alejhi selam e brenda kornizës së devotshmërisë dhe vetëdijes që Zoti ekziston e na sheh në çdo moment. O Allah, të lutem Ty që rininë tonë ta ruash nga dredhitë e shejtanit dhe ta orientosh në rrugën e drejtë. Zoti ynë, Profeti Muhammed alejhi selam. Na ka komunikuar që nëse në mesin tonë nuk do të ishin të moshuarit, pra prindërit, gjyshërit dhe gjyshet tona, atëherë kupola e qiellit do të binte mbi krye. Mëshiroji e begatoji ata për gjithçka që kanë bërë në këtë jetë. Fali e mëshiroji ata. Shpërbleja me të gjitha të mirat në dynja dhe në ahiret. O Allah! Kërkojmë prej Teje t'i mëshirosh dhe falësh për nder të kësaj nate të gjithë paraardhësit tanë besimtarë, të cilët kanë kontribuar dhe shërbyer në ngritjen, ruajtjen dhe zhvillimin e fesë dhe kombit tonë. Begatoji ata me xhenet. Zoti ynë, muaji i Ramazanit është muaji i Kuranit dhe në këtë muaj është nata në të cilën ti ke filluar të zbresësh atë libër që është shpëtimi dhe udhëzimi ynë. Një manual në të cilin ne gjejmë zgjidhje për çdo çështje. Zot, na zbukuro me bukuritë e Kuranit, na lartëso me madhështinë e Kuranit. Bëje atë bashkudhëtarin tonë si në këtë botë, ashtu dhe në jetën e varrit. Na bëj ndërmjetës në ditën e Kiametit. Dritë në Sirat. Mburojë prej zjarrit. Shoqërues për në xhenet. Argument dhe orientues për në të gjithë mirësitë. O Allah! Na i fal mëkatet me leximin e Kuranit dhe mbuloji gabimet tona me mbulesën e Kuranit dhe na drejto në rrugën e drejtë. O Zot, pastroji zemrat tona dhe mbuloji mëkatet tona. Jepu shërim të sëmurëve tanë, ndriti fytyrat tona, mëshiroji të parët tanë, ruaji familjet tona dhe atdheun tonë nga çdo e keqe dhe fatkeqësi. Zoti ynë, jepi begati, mirësi, progres dhe qetësi atdheut tonë, Shqipërisë dhe mbarë njerëzimit. O Allah i Madhërishëm! Prano prej nesh lutjet me të cilat i drejtohemi Madhërisë Tënde, sepse Ti je i vetmi që i pranon ato. O Zot i Plotfuqishëm! I lutemi Madhërisë Tënde që të na udhëzosh në të drejtën e të vërtetën. Amin.